të gjithëve të dashur miq, mirë se erdhët. Një tjetër mëngjes na ritakon së bashku drejt për së drejti, mua e Katerina në vilën tonë të përditshme. Kati, Tore, një ditë mbarë të kesh sot. Faleminderit e dashur, e mbarë qofte edhe për ty. Faleminderit. Mirë mëngjes edhe ju të dashur Amrisa, ju urojmë si gjithmonë një ditë bukur dhe jeftojmë këtu tek ëndyrë i gatimit përpara se ta që do përcjellim për juve sot. Dhe çfarë do të bëjmë neve sot? Kemi goxha receta, po janë të thjeshta, janë të shpejta, të shijshme, të shëndetshme, që do të thotë. Do të fillojmë fillimisht me një rolet, të cilën do ta bëjmë me mish, me pak mish edhe me perime. Prandaj them edhe shëndetshme, siç e shikoni, unë kam vendosur këtu në tavë, ta tregoj më një herë se ç'kemi bërë. Mishin e kemi sekëruar ose në copza të vogla që mund ta zgjidhni vetë atë mishin juve dhe që ta prisni në kubik shumë të vegjël, ose dhe mish të grirë, të e përzgjidhni vetë. Gjithashtu kemi speca, kemi kungull, kemi karotë, qep, një thelpi hudhër edhe domate. Të gjitha këto tani, unë do t'i bëj një mix, do t'i trazoj. Kemi filluar me mishin fillimisht, pastaj me qepën e pastaj edhe me perimet e tjera, e kemi hedhur njëkohësisht të gjitha, nuk ka nevojë. Thjesht këto tani duhet që të na zbuten, dhe unë i kam bërë me qëllim që të harim edhe kohën që të ftohen pak, sepse këto do t'i bëjmë role me një pec sfoliat. Pra nuk do të hapim peta, por do të kemi këtë petën sfoliat që na i bën shumë të mira, do me sa ne bën të shishme. Dhe është diçka tjetër, dhe është mirë që her pas here, pse jo të bëjmë, do me sa edhe me pesë sfoliat bëjmë edhe ëmbëlsira, bëjmë edhe gatime të kripura. Gjë që kjo na ndihmon shumë. Tani do të hedh këtu edhe një lugë nga miksi i erëzave unë. Dhe janë ku e kemi në ekran edhe pamjen e petës së sfoliatit që ne do të përdorim sot, gjithashtu edhe shumë përbërës të tjerë, të cilët do t'i zbulojmë pak e nga pak, por e përbashkët atyre është një emër, është Neranzi, pikërisht në çdo pikë të dyqaneve organike Neranzi në Shqipëri dhe në Kosovë. Unë e them vazhdimisht dhe ja u rikujtoj, sepse është mundësia më e mirë e bërjes së pazareve që ne kemi. Ka produkte fantastike tek Neranzi. Gjeni gjithë shka që nga produktet e freskta, tek erzat, tek frutat e thata, tek petat, tek kadaifi që ne gatuajmë ka shpesh, orizi, makaronat, produktet e frigoriferit, produktet e ngrira. Pra gjeni gjithë shka, kështu që mjafton t'i vizitoni dhe të ndërtoni edhe ju në shtëpi tuaja. Recetat që ne sjellim këtu si ide, patjetër, duke e krijuar e duke gatuar edhe të preferuarat tuaja. Ne japim këtu ngacmime të vogla dhe mënyrën se si shumë prej produkteve që gjeni tek Neranzi mund t'i përshtasni në gatimet që përgatisni për familjarët tuaj brenda shtëpisë, por sigurisht edhe në ambiente shumë të mëdha, sepse Neranzi është një furnizues i sigurt dhe për një pjesë të mirë të restoranteve në mbar vendin, kështu që është për të gjithë, për të gjitha nevojat dhe për të gjitha shijet tuaja. Bëjmë një prezantim të gjitha recetave kate që do të sjellim sot, sepse shisa shumë gjëra kemi këtu që do të thotë çdo kështu ndarje përkon me një recetë. Me një recetë, që do të thotë kemi një recetë të dytë që do të bëjmë një mus çokolade. Dhe për këtë na duhen vetëm dy përbërës, pana edhe çokoladë. Tani ekstra, për t'i dhënë, me thënë edhe shije dhe ta bërë akoma dhe më të plot këtë musin, mund të përdorim këto biskotat të cilat janë të mbushura. Ose kur e bëjmë do me thënë musin me çokoladë të zezë, vendosim këto çokoladat e zeza ose dhe të kundër të mund të me mbushje. Nëse duam të kemi ngjyra. Ngjyra, po. Me çokoladë të bardhë, kemi pra edhe çokoladë, edhe biskota të mbushura me çokoladë zezë, edhe me të bardhë, me thënë vanile. Këto mund të bëjmë kontrast, mund të bëjmë edhe të njëjta. Sipas dëshirës. Alternativat janë tek Neranzi, kështu që. Dhe duhet të them Anila që këto biskotat janë dhe gluten free. Mund t'i përdorin dhe ato që kanë probleme me shëndetin. Gjithashtu, kam menduar sot që do bëjmë një pjatë, do me thënë makarona me salmon janë shumë të mira për tani në sezon të verës, recetë e thjeshtë, e shpejtë, e shishme, e shëndetshme. E dini më tani salmonin se sa vlera ushqimore kanë, nuk është vetëm salmoni, edhe sardelet po ashtu të njëjtat vlera kanë. Por, neve sot kemi menduar ta bëjmë me salmon. Dhe çfarë do të na duhen këtu? Shumë pak gjëra, që do të thotë kemi një pako salmon, një pako makarona, do të kemi një thelpi hudhër, një qep, të cilën e kemi të grirholl, cipën dhe lëngun e një limoni, do të kemi edhe kaparin, që e jep shumë shije dhe na e bën shumë të shishme, krip piper. Pra këto janë përbërësit dhe patjetër vaj. Haruam edhe pak verë, do me thënë për ta shuar me verë, për t'i dhënë një aromë dhe një shije tjetër. Dhe për humus, kam menduar që
Një 300-400 gram qiqra, faktikisht humusi është, si thuash, një lloj kremi që mund ta përdorim për të lyer bukët, ta kemi si mesore, ta kemi si pjatë të parë për të filluar të ushqimin tonë, kështu që është mirë që mos të mungoj nga frigoriferi jonë ose nga tryezat tona, sepse përveç se është diçka që bëhet shumë shpejt, por shumë e shishme dhe e shëndetshme. Shumë e thjeshtë për të përgatitur, i kam të ziera, kemi treguar mënyrën se si duhen bërë dhe para përgatitur, dhe si të jetë koha mund të tregojmë edhe për sot. Ndërkohë, që unë këtu e kam gati këtë mbushje, nuk doj që ta lëm më tepër që të bëhet fare të treten. Do t'i japim kohë të ftohen dhe do t'i ftohen sigurisht duke i kaluar në një enë tjetër. Kjo na e shpejton pak punën ne këtu në studio, sepse ne gatuaj me kohë, që është e vërteta, ju në shtëpi mund t'i merrni gjërat më shtruar e më ngeshëm, ndaj ndërkohë Anila, me qenë se është një, si thuash, diçka e kuptueshme, nuk është diçka e vështirë për ta kuptuar, prandaj edhe unë e kam para përgatitur, i kam vënë përpara. Po sigurisht ne ja u shpjegojmë edhe ato momente që ndoshta Kati i nis pak më herët, sepse skuqja e qepës, apo e mishit, apo e zarzavateve, nuk besoj se është diçka që ju nuk e dini ta bëni, kështu që nuk ka nevojë që gjithçka të tregohet, kështu fitojmë kohë dhe recetat tona përmbushsin edhe ato qëllimin kryesor që ne kemi që të dalin të përfunduara deri në orën 10, ku ne jemi së bashku në këndin tonë të gatimit. Unë kam menduar që t'i bëj pak, domethënë që edhe të shishme, po edhe ky, domethënë mbushja të ketë atë shijen e djathit, nëse ju gjendet nga djathi shkrim, sigurisht i jep një tjetër shije, bën atë ledhatimin e në gojë, domethënë nga ajo si thua struktura që ka djathi. Shijon shumë këtë djathi shkrirë, kemi thënë që është ndër ato përbërës që ne mund t'i vendosim në shumë receta. Nëse mendon se është koha për të lexuar recetat në ekran, më thuaj. Nëse jo, vazhdojmë të ndjekim. Më shumë se 1 sekond. Ashtu. Ndam vezën të bardhën dua që ta... Më thuaj nëse ke nevojë për një. Ja, faleminderit dashur. Se vetëm të verdhën do mbaj këtë, do ta tret dhe do ta hedh aty tek djathi që është i ftohtë. Okej. Ja, faleminderit zemra. Do tani nga që shoh që më. Ja. Që mos të bëja pis nga puna. Ska gjë vezë, është veza është edhe trajtuese e lëkurës, kështu që po, është mund ta kalojmë dhe në fytyrë teksa gatuajmë në shtëpi. Është e vërtetë tani. Kjo që do të më duhet. E të marim pak të pastrim që këtë vëndi këtu. Okej. Ashtu. Pra të bardhën e vezës e kemi shtuar të verdhën e vezës do të na duhet që të bëjmë blyerjen. Dhe do t'i shtojmë edhe pak vaj dhe do t'i shtojmë, nëse duam pak ujë, po s'ka nevojë, pak vaj është mjaftueshëm. Okej. Për ta lyer. E mbajmë këtë këtu që do ta kemi për më vonë. Këtu tani të bardhën e vezëve e tresim fillimisht me djathin që është i ftohtë dhe pastaj e trazojmë me masën e perimeve. Që mos të pritet, bëhet ky. Ta lëm për momentin kështu dhe pastaj do të bëhet trazimin i të gjithë masës. E lëm këtë këtu tani për momentin që na ul pak temperaturën dhe fillojmë me hapjen e petove. Paketimi që ne kemi këtu ka 2 pet sfoliat brenda, që ta dini nëse mund ta përdorni edhe 2 herë pra, ose mund të bëni 2 gatime të ndryshme. E letër kuzhina. Ka 2 petë brenda që një tjetër zgjidhje e thjeshtë, përveç se mund ta bëjmë këtë të kripur, mund të hapim një petë, ta spërkasim me sheqer dhe kanell, me sheqer të errët do të ishte më mirë, sepse është edhe më i trashë. Me sheqerin kaf. Ashtu, dhe me kanell, e bëjmë role, e presim kështu në copza, edhe e bëjmë biskota, të cilat e shoqërojmë me një gotë qumësht, me një kafe, me një çaj, me çfarë të duam ne. Ose konsumojmë kështu fëmijët për mëngjes. Sepse, siç e shikoni, ka 2 paketa brenda. Dhe është gjëja më e mirë për ta bërë ashtu siç ju thash. Nuk besoj të kemi kohë, por mundet ta përgatisim në pushim dhe t'ua tregojmë të përfunduara. Nuk ka asnjë gjë thjesht, siç është peta, e spërkasim me kanell, me sheqer, e mbledhim kështu në role, bëjmë atë. Edhe e presim në fetza. Do të shikojmë si ta kemi kohë dhe po patëm kohë mund t'ua tregojmë. Në rast të kundërt do ta bëjmë. Ne u shpjeguam edhe shumë me fjalë. Që atëherë e shkëpusim
petën nga paketimi i vetë dhe e shtrojmë në një letër kuzhina. Dhe duhet të themi ambisave që kjo duhet nxjerrë në momentin e fundit. Mbaj pak të lutem Amir. Po, e vërtet është pra të mos shkri më shumë se ç'duhet. Ashtu është delikate sfoliata. Gjë. Tani bëjmë të hapjen kështu. Dhe me një thikë, ja le të marrë këta. Në pjesë, dhe ka të mundësin do me thënë pjesëve të ndara kjo. Se do i bëj si shirita. Në kuptoj. Në të gjithë në gjatësin. Po. Tani këtu në mes do hedhim mbushjen, do të bëjmë palosin e pare dhe pastaj do këthejmë shiritat. Kështu që fillojmë me një herë. Ta trazojmë. Ne kemi zgjedhur këtë mbushje sot, ju mund ta bëni edhe sipas dëshirës tuaja, por kështu shijon, sepse janë perimet që kombinojmë me njëra tjetrën, janë perimet e Stinës. Mishë gjithmonë, qofte edhe pak, i shton një lloj shije. Ç'është e vërtetë Anila, edhe kështu duke zgjerë edhe pak makarona, i trazon të gjitha bashkë, u bë një salcë tjetër, përveç se mund ta përgatisim në këtë mënyrë që neve do ta sjellim. Janë shumë të mira, domethënë mënyra e përgatitjes, të shijshme për të gjithë faktikisht, kush nuk e pëlqen këtë lloj, se si një lloj byreku është. Po. Dhe bëhet shumë thjesht. Jashtëzakonisht thjesht. Dhe tani në verë, me këto perime, që janë kaq të mira dhe kaq të shijshme, bëhet shumë e mirë. Edhe pak këtu në fund. Mundoni që lëngjet e tepërta mos i hidhni. Po, le t'i lëmë në fund të. Edhe kur e gatuajmë, pra duhet jemi të kujdesshëm të mos krijojmë një masë të lëngshme, dhe nga ana tjetër edhe kur e shtojmë mbi petë, le t'i lëmë ato lëngjet e tepërta në tas. Tani, mua me që më ndodhi domethënë, nuk është e thënë, edhe mund ta lëni vetëm me djathin që vendosët. Po, nëse e keni, sigurisht një tjetër shije. Nuk është e detyruar, dhe aq keni qenë domethënë mjaftueshëm mirë. Okej. I heqim të dyja këto dhe të bëjmë atë mbështjellje. E tani do të bëjmë palosjen. Thamë që në fillim do të kthejmë krahun që nuk është i prerë dhe më pas do të vendosim mbi të shiritat e petës së sfoliatit që kemi prerë dhe në fund do të bëjmë atë lyerjen me të verdhën e vezës dhe do ta vendosim në furrë ku besoj nuk do të na dojë një kohë të gjatë apo jo, se sfoliati nuk do shumë. Duhet e parangrorë fura më përpara, që është shumë e rëndësishme. Tani, bëjmë këtë lyerjen me vezë. Anila, të lutem, mund ta vendosim këtë tenxherën e ujit që ta kemi për makaronat. E gjithë se kemi kohë, po le ta kemi gati. Në të dytën do ta bëjmë atë si. Le të ngrohet. E lyejmë mirë, domethënë kështu. Tani, ty lije dhe këto faktikisht këtu, se do t'i përdrejtë si shirita, po dhe pastaj bëjmë dhe lyerjen tjetër sipër. Tani i kthejmë. I kthejmë duke i bërë një përdredhje të tillë, edhe thamë që juve do t'i nxjini në momentin e fundit, me qëllim që mos të kenë të shkri, se janë shumë delikate këto tani, sidomos neve këtu në studio kemi edhe dritat e forta. Ka disa shkodër të gjysmat e mund të lexosh tani, po patjetër. U më fale dashur. Të njëjtën gjë do bëjnë nga shiriti i parë deri te i fundit. Po zemër, po. Hajde sojmë pak në ekran tani recetat. Role me pecë sfoliat, mishe dhe perime. Na duhet një pecë sfoliat, 300 gram mish i grirë, na duhet një qep, një thelpi hudhër, 2-3 speca, një kungull, një domate, 100 gram djath, na duhet krip, piper, majdanoz, vaj dhe një kokër vezë.
Do të gatuajmë në vijim të kuzhinës sonë salmon me makarona. Na duhen 400 gram salmon, 1 qep, 1 thelpi hudhër, 2 lugë gjelle vaj ulliri, 1 gotë verë e bardhë, 1 lugë gjelle kaperi, lëngu dhe cipaj 1 limoni, 250 ml pana për gatim, do të na duhet një pako makarona, krip, piper, majdanoz për servirje. Do të bëjmë një mus me çokoladë dhe biskota, na duhen shumë pak përbërës, në fakt mjafton të zgjedhim të duhurit, siç ne kemi zgjedh nga Neranzi 400 ml pana për ëmbëlsira dhe 250 gram çokoladë dhe një pako biskota. Katina tha që biskotat janë alternative, megjithatë ne do t'i përdorim, duke qenë se do t'i shtojmë shije më shumë ëmbëlsirës tonë sot. E ndërkohë një recet shumë e shëndetshme dhe e shijshme është humus, të cilin do ta përgatisim me 400 gram qiqra të ziera, lëngun dhe cipën e 1 limoni, gjysmë filxhan çaj vaj, gjysmë filxhan çaj me ujë, do të na duhet krip, piper, majdanoz dhe piper i kuq për servirje. Mos i humbisni të gjitha recetat që po sjellim sot, sepse janë njëra më e veçantë se tjetra. Janë ndër ato gatime që ndoshta ne nuk i bëjmë çdo ditë, pra nuk është ajo gjella klasike që ne gatuajmë në drekën tonë, por janë këto prekje të vogla që ndonjëherë kemi nevojë t'i testojmë e t'i shijojmë ndryshe, kështu që provojini dhe shumë prej tyre do të kthehen në ato rutinat e preferuara në kuzhinën tuaj. Humusi për shembull ka filluar të gjej goxha të re, kam parë që e përdorin shumë kati, jo vetëm për thjeshtësinë me të cilën bëhet, por edhe për vlerat ushqyese që ka. Qiqrat janë shumë të ushqyeshme. Kanë protein bimore, Anila, shumë. Madje përveç se kësaj mund ta bëjmë edhe me tahin. Po, me tahini, patjetër. Ajo është, si thua, idealja me tahin. Po, ajo është formula më klasike e humus. Por e solla, sepse kemi bërë me atë, do me thënë, me tahin, kështu që unë mendova ta sill me lëng limoni sot, madje edhe me limon bëhet shumë i mirë dhe një tahin shumë i shijshëm, por do t'jenë ato erëzat pastaj që do t'i japin atë shijen përfundimtare, gjë që e ndryshojmë her pas here, mos të kemi të njëjtën dhe të njëjtën gjë. Ja, kjo është. Okej. Pjekja me sa? Pjekja në furë, 200... Po në furë, në furë. Në furë, jo në djellë, jo. As në frigorifer. Në temperaturën? 200 gradë dhe do t'a lëmë, do t'a shikojmë. 25-30 minuta do t'a shojmë, Ani. Se do sfoljati 30 minuta? Shikojnë qik mua. Edhe do... Varet edhe nga lloji i furave, por në 25 tham neve është mirë. Okej, mirë, ne do ta shohim, të gjithë kohën e kemi në dispozicion. Ora është 9:20 në këto momente, kështu që ne kur të kthehemi në pjesën e dytë këtë petën e sfoljatit do ta kemi gati për në furrë. Nisemi këtu. Faleminderit e dashur, po. Okej. Çfarë bëjmë tjetër tani ne? Çfarë bëjmë? Do të thënë kemi shumë, po kush e ka radhën? Kujt ja japim radhën thua? Po tani, nëse uji ka zirë, dhe mund të vendosim me sa makaronat zirë shumë shpejt, 5 minuta, 7 minuta duan maksimumi, kështu që ndoshta të bëjmë një gjë shumë ato më shumë ka. Unë mendoj të mbezim këta anën tjetër dhe të fillojmë të bëjmë musin. Qiqrat janë shumë të mira. Të fillojmë me atë, sepse dua që ta lë pakës në frigorifer që ajo do kohë, por neve, po. Unë të ja qëkoja pak të biskotat. Jo, mund t'i hapësh. Them që janë gluten free, janë të Dr. Shark, kjo është ajo linja që, ja, ky emri këtu tregon, kudo që të jetë pra, ky emër në paketimet që e gjeni vetëm tek Neranzi, që është e vërteta, tregon që janë produktet të rekomanduara për personat që ndjekin një dietë ushqimore pa gluten. Dhe kemi thënë në fakt që nuk ju kufizon nga asgjë për aq kohë sa është Neranzi, sepse mund të konsumoni gjithçka që nga ëmbëlsirat, akulloret, pastat, picat, brioche, gjithçka gjendet tek Neranzi pikërisht në këtë linjë, dhe kjo ka sjell një lehtësim në fakt për personat që e kanë realisht të domosdoshme shmangjen e glutenit nga organizmi i tyre. Dhe ja si vin, janë të mbushura. E ndërkohë ne këto sot do t'i përdorim për të bërë një mus. Ke këto gëshërët e dashur? Me çokoladë, po edhe nëse nuk i përdorim. Edhe më duhet një ndim e vogël. Nga una? Po, që të më hapësh pak të... Se s'po e hap dot. Okej. Gati, ja. Këto janë. Janë shumë të mira. Fantastike. Mirë, le të hapim tani. Sa nuk bë me... Ashtë...
Shumë mirë, faleminderit të dashur. Ç'të bësh me ato? Ja, prit një qik. Tani, na duhet 400 mililitër, ose si mund ta themi si gram, po mililitër matet kjo. Po, dëngjet. Kjo merr 300 faktikisht. Do hedhim. Do hedhim edhe pak. Edhe pak. Me qënë se çokolatën e kemi neve fikse, kështu që... Po qiqrat fikse i kishe? Jo, qiqra nuk i kishë, nuk është problem. është ullur pa nga aventura, nga fillimi ndër tani. Ja, shumë të mira, ma dhe ato qiqra do thoshja anvisave, nënave, tu azin fëmive, edhe ti mbajnë do me thënë në një, ashtu si që kemi në një... Dhe ti ha në vënd të këtura. Edhe po, ti kemë fëmit edhe ti përdorin sepse vërtet janë shumë të mira dhe shumë të shishme. Gabim, ndje se u morëm me kështu. Qa bëm gabim? Bëra gabim, sepse nuk do të avë të gjithin kremin aty për të ashtu, do vë shumë pak për të shkrirë atë, dhe tjetërin do të bëj për zjerin. Ta rahim, okej. Ajo në duhet për qokolantat, pas kështë filluar fare, asë të ngrohë, jo, se shumë. Pra gjusmën e 400 mililitër shi të panas? 100 mililitër është... 100 të alëm në të nxerë që të vendosim për të shkryrë? Çokolatën, që të shkrim edhe tjetën të ashtu. Tani këtë do të vendosim andi, se ajo do na duhet për të pregatitur për makaronat. Na duhet edhe këtej do me thënë? Po, na duhet. Tani këtë neve do të akthejmë në një mareng të hollë, jo shumë të plot. Edhe sa të ngrohet pak pana për të shkrirë çokolatën. Nuk përdorim më tani ato banjëmari për të shkrirë çokolatën, nuk ka nevoj. Ma dje është më mirë që të ngrohet pana ose qumshi dhe të shkrim jashtë sobës, sepse çokolata nëse i bie një pikë uji brënda, ajo pri strukturën, do me thënë me njerë ngurtësojt. Me gjitha të varet dhe nga loj çokolatës, se ka çokolata që janë ndikon, uji ndikon, Anila, nëse bie uji në çokolatë, do me thënë kur është të gjatë shkrirjes në banjomari, ajo me njerë prishet. Kuptaj. Nuk është se është gjëja me mirë. Nuk rrezikojmë, thua ti? Jo, kështu e ngrojmë dhe e shkrim, do me thënë jashtë sobës, jo mbi sobë. Po. E trazojmë. është mirë, do me thënë që pana, do me thënë të dal nga frigoriferi tjetë e ftohtë në momentin që e nxjerrim, madje do tjetë mirë tani në verë që edhe ena tjetë e ftohtë, tjetë, do me thënë, në gjendje të freskët, me qëllim që të kthehet shpejtë në situash në një krem. Se neve faktikisht thash që nuk do të asjelim në mareng të plot, por në një kos të holluar, në një krem, si e kemi tani. Edhe pak do të kemi gati. Të ndimoj unë. Ku e do? Undes. Faleminderit zemër. Ja dhe pak edhe... Edhe pak dhe do ta kemi gati. A ti shtoj dhe makaronat në tenxhere? Po. Mendoj t'i bëjmë jo me të gjata Anila, me ato të tjerat. Dhe të kujdes. Përruan panën, mos i shkoj në një pikuj. Me cilat? Me këto? Dalë të shojmë një qik nga afër. Okej, këto janë makaronat spaghetti. Me... Një nga ato përdor Anila. Të që kanë edhe me quinoa? Se interesante, sa më pëlqejnë këto produktet. Ka miell organik misri, 10% miell organik orizi, ka miell hikëror organik, miell organik quinoa. Se interesante, që nga me disa lloj mielëra është bëra këto makaronat. Bëjmë këto fusilit? Apo do këto të tjera? Po të shojmë njërë dhe këto? Një lloj sigur janë ato. Një lloj janë? Okej, atëherë këto do bëjmë. Këtë do të bëjmë? Të bëjmë këtë çokolatën, që t'jetë kështu në ngjyrë bezh, apo të bardhë? Kë ke qef? Se duhet ikim ndërkohë, ta ndaj mendjen shpejt. E vendosi, ko ke qeve, hapi qese. Të bardhë ndoja, Kati. Pa edhe që më shina u bëgati, pana do me thënë. Qëfar do bëjmë ne gjatë shkëputjes? Shiko tani, unë do të bëj për zjerjen, tu për të shkrirë çokolatën. Ja. Do të shkrihet çokolata, dhe këtë çokolatën e shkrirë do të trazoj bashkë me panën e që kam për zjerë, dhe ajo do të kthehet në një mus. Ti shtoj makaronat në ujë, vendosim dhe makaronat për të zjerë, dhe pastaj
kur të kthehemi. Mund të tregojmë edhe këtë çokolatën e shkrirë, kështu do t'jetë çokolata, tani do t'jetë momenti. Po, shumë shpejt edhe nuk prishet edhe struktura, mënyra se si neve pregatitëm. Tani tjetra, të dashuram visa, është kjo. Pasi e kemi të shkrirë mirë, do të ashtojmë këtu tek pjesa e panës, do të atrazojmë dhe ajo do të kthehet në një musë çokolate. Mirë, do t'ja u tregojmë të gjitha... Unë do t'ashtoj tani. Po, ti vazhdo shtoje, sepse ajo nuk duhet të pres, thjesht është momenti që ne të shkem në një hapësirë publicitare, dhe do të kthehemi përsëri në studio, do t'i mbarojmë të gjitha recetat që kemi nisur, do të rikujtojmë edhe çfarë kemi bërë në pjesën e parë, do të shohim përsëri recetat edhe të shkruara në ekran, kështu që ju mos u largoni, ne vazhdojmë të jemi në kuzhinë, na ndajnë vetëm pak minuta publicitet dhe kthehemi shumë shpejt. Erdhëm përsëri te ju, ne vazhdojmë të jemi live në Villa 24 në pjesën e dytë të gatimeve tona dhe roleja me petën e sfoliatit e mbushur me perime, me krem djathi, me pak djath që shkrin, me copëza mishi është gati dhe unë me zor po pres që Katit na japi lejen të aprovojmë. Kemi me leje. Është e nxit me Anila. Kati di që mundo, apo se duhet ta shohim një herë visat kështu të pa. Këtë thuaj. Që të dyja janë. Që të dyja janë. Shikojeni pak se sa e mirë është bërë dhe sa thjesht e kemi përgatitur. Dhe me perime. Dhe të shëndetshme. Po. Flasim në të njëjtën kohë, të njëjtën fjalë. Çfarë do bëjmë tjetër sot? Do bëjmë makarona pa gluten, të shëndetshme gjithashtu edhe shumë të shijshme. Do të bëjmë një mus për të treguar, e kemi në vazhdim edhe pse e kemi nisur. Çfarë kemi tjetër? Humusin do ta vijojmë. Kemi goxha gjëra të tjera për të ndarë në këtë pjesë të dytë dhe tani është momenti që të hapim paketimin e salmonit, që më të freskët e më cilësor se kaq, jam e sigurt që nuk e keni provuar kur. Patjetër. Vjen edhe i ambalazhuar me shumë kujdes. Është mjaftueshëm kjo paku Anila edhe për 4 persona. Nuk ka nevojë se mënyrë se si do ta bëjmë, nuk ka nevojë, domethënë që të sigurisht që mund ta konsumojmë një të tërë, por që edhe kështu, si që them, që nga pamja është e mirë. që nga ngjyra që kemi të bëjmë me një salmon të freskët që ka ato ngjyrën e vet karakteristike. Kjo është mbi të gjitha, do me thonë, cilësia është gjë e madhe. Patjetër. Kjo do të thotë, neve fillimisht, ta fikim këtë se më dogji mua këte, do hedhim pak vaj ulliri, se këtu do të bëhet edhe salca pastaj, edhe faktikisht unë do t'i ndaj këto Anila, në 4. Tam do t'i bëjmë për 4 persona. Më pëlqen kjo ekonomia që bën ti në kuzhinë. Do t'i ndajmë, sepse salmoni është pak i kripur. Ndërkohë, është dhe shumë delikat, me kujdes në skuqen e ti, do shumë pak sekonda në njërë nane në tjetrën, ndaj me kujdes edhe kthimin, edhe rrotullimin në tigan, zgjidhni një tigan që nuk ngjit, për të mos i hequr atë sipën që ka dhe krijon gjatë kohës që gatuhet në temperaturë të nxehtë. Ndërkohë që do bëjmë një pjekje nga të dy anët, në këtë mënyrë. Do t'i heqim, do t'i vendojmë si mënjat, do të përgatisim salsën dhe pastaj do t'i shtojmë në momentin që do të hedhim makaronat edhe pana, se do të bëjmë edhe me pana. Prandaj them që kemi edhe pana, kemi edhe këto përbërësit e tjerë, gjë që s'ka nevojë, mjaftueshëm është nga një racion. Aq, sa përshie. Më jo tamam është. Jo, mjaftueshëm është, realisht për te shakave, ne kemi thënë që do t'jemi të kujdesshëm për të tjera. Ti hedhim edhe një thelpi hudhër tani që të për të marrë pak aromë. Ashtu. Të lutem Anil për këto hapjet. Kaperin. Ashtu. Po duhet në një maj fike. Hedhim edhe nga ky mix i erëzave. Pak skrip. Ke gati. Shumë pak. Ashtu. Dhe tani
Do t'i heqim këto dhe do vazhdojmë tani këtu tek yndyra, do me thënë, e salmonit për të shtuar qepën, hudhrën e hodhëm kështu të plotë si që është. Do të ta mbajmë këtu. Ashtu. Hedhim qepën. Shien e nxori salmoni, edhe këtë shien këtu tek salsa. Pasi hedhim qepën, ne kam të grirë hollë, do të shuajmë me verë dhe gjë që do t'i japi shumë shije edhe makaronave pastaj. Do në dali koha ne kati të bëjmë të gjitha? Po, se është shumë e thjesht kjo për të përgatitur anilun, tani me njëherë, do me thënë, e shuajmë edhe me verë, lëm të avulloj alkooli dhe pastaj do të shtojmë këtu edhe kapari që e kemi bërë gati. Marë të hejtësa këtu tek ena. Pra një lugë është mjaftueshëm. Po. Shiko, nuk ka nevojë ta shplaj sepse e dim që është shumë i kripur, po nga momenti që do të kem kujdes nga kripa, e lë kështu siç është, se dua që të më japi ekstra shije, të më japi atë shijen e fortë që ka kapari. Kështu që e hedh pa e shplar në çezëm. E lëm tani të na avulloj alkooli dhe më mbrapa do të shtojmë edhe makaronat, pana, do të shtojmë dhe salmonin përsëri, një 5 minutë bashkë edhe me salmonin dhe e kemi gati për ta konsumuar. Aroma e verës. Ashtu, aroma e verës. Shikoj, vendosa këtë. Ka vendin këtu kjo? Ka vendin e vetë ajo? Po, pra, ka vendin e vetë. Laj pak duart anila dhe të bëj humusin. Laj. Dhe do merremi me humus. Humusin. Po, mendon se është momenti. Po, le ta servirim. Kemi bërë mus me pana dhe çokoladë. Kështu që le ta tregojmë tani, e kemi vendosur në frigorifer. Duhet në frigorifer, do me thënë, shiko, ja. Kështu bëhet në këtë gjendje. Ta hedhim me... Në një gotë, besoj. Në këto gota mirë është, në fakt, që të servire. Të njëjtë bukur, pa. Gjason edhe bukur. Mund ta hedhim dhe me këtë lugën e akullorës, por dhe me atë lugë. Edhe me lugë të tjerë, se nuk është e që ngrirë në si të duam, do me thënë. Ajo këtë trajtën kak, do me thënë, nuk bëhet si akullore. Ja, është më kremoze. Prandaj quhet mus, bëhet në këtë trajt. Tani biskota, mirë ishte të thërmoni me poshtë, por do të vendosim këtu. Bëjmë tjetrën. Këtë mund ta bëjmë vetëm me fruta nëse do. E bëjmë një me fruta pylli, një me... Bravo, shumë mirë, Anit. Tani biskot këtë përdorim. Atë, me që unë e hapa. Mirë, hajtë. Ti vendos pastaj? Kjo mbushja i jep edhe një tjetër shije. Po se ka kremin e vet ajo, po. Ndjes. Një është mjaftueshëm dhe një do t'ja vendosim lart për dekor. A ti mendoj të hidhja edhe pak? Mirë, s'ka gjë, hidhi se i hedhim edhe. Ashtu, le të kaloj një brenda se s'u bën name. Ashtu, jo, po edhe të kaloj mirë është gjë e kekje nuk është. Kemi manafere, kemi boronit, s'po mundojmë të kap pak nga të gjitha. Edhe bëhet më e freskët tani për verë. Edhe një mjedër. Ashtu, edhe. Të si ta bëjmë tani? Se për dekor të marrë në qikë mëndjen unë ti. Ma merë mëndjen? Ma merë një mëndje. Të marrë 2 mëndje. Tërse më merë mëndjen. Kemi dhe bacën tonë. Edhe kopshtin tonë të freskët. Pa një dhe ta vë me dorën, se ndryshe këtë do më rëshkasi. Shiko. Sa të mira janë këto? Janë dhe në sezonin e vetë, këto frutat në fakt tani? Tani të ndën bëje vetë. Ua! Me urdhër! Hajtë të nëzitojmë. Se s'kemi shumë unë duhet të nëzitoj. E pra, se merem unë me këto zbukurima tani këtej. Vazhdo t'i kati se... Që do të thotë këtu jemi gati, tani ka vulluar alkooli, ma dje lam shumë, aqë sa duhet, do me thënë. Dhe shtojmë këtu tani makaronat, që i kemi të zjera. Njëra ma e mirë se tjetra na është bërë. Ashto. E freskë, të lumshin duar ty. E pas keqartë. Në regull është kjo. Makaronat themi gjithmonë, nuk i kullojmë, makaronat i lëngë kështu, do me thënë që të marim pak lëngje në momentin që i hedhim brënda, se kjo lëngu i makaronave lidhe dhe salsën. Kjo është qëllimi, do me thënë pse hidhet edhe lëngë makaronash. Ma dje, unë do të shtoj edhe pak, nuk ka rëndësi pse do shtoj pana, hedhim edhe këtë. Tani është momenti që të shtojmë salmonin përsëri brënda edhe pana. Faleminderit dhe dashur. Të lutem. Shiko, ta largoj këtu? Po, shumë faleminderit. Shumë faleminderit.
Me që jemi duke shkuar drejt kohës që dhe duhet të shërbejmë pjatat, kështu që leta kemi pamjen sa më të dukshme dhe për ju që po na shikoni. Tani do t'i hedhim edhe pana dhe do t'a lëmë një 5 minutë që të lidhen me panë, me salmonin, të marrin shije. T'i hedhim edhe pak nga kjo anil. Mikserzash. Për ta dhënë atë shijen përfundimtare. I jep dhe një ngjyrë të këndshme kjo. Ngjyrën e këndshme patjetër. Shtojmë edhe pana. Pana. Aq, nuk e teprojmë. Nëse. E trazojmë. Dhe thjesht do t'i lëmë që të bëjnë atë shkëmbimin e shijeve. Do me thënë një 5 minutë dhe do t'i kemi gati. Tani, fillojmë të bëjmë edhe musin, të lutem anil. Qëfar na... Këtu, limon. Atere. Vendose këtu se t'i hedhim ato për para. qëfar do edhe t'i afroju pak e nga pak. Limonin. Limonin. Kemi piperin e kuq. E dua për dekor, pastaj do t'ja hedhë sipër. Ato do t'ja hedhë sipër, nuk jatë brënda. Brënda do hedhë një thelpi hudhër, lëngun e limonit, pak ujë edhe vaj ulliri. Hidhe, po. Tani, sa do mbushim ne këtu, të shofim se sa do marrim. Speci djegës të duhet? Apo dhe këto e kemi? Kjo është opcion, do me thënë si pas dëshirës. Si pas shijes suaj, okej. Ato piperat e kuq farat do të më duen pastaj, që do ta bëj atë, t'ja hedhë në fund fare. Ti hedhim edhe lëngun e limonit, madje do marrim këtë, edhe cipën e limonit, tjetër, do ta dua, pastaj që t'ja për masën që unë kam, edhe ka goxha lëng ky. Gjysmë? Po. Mos t'i hedhim farat. Jo se bëndëm, se por radhe një farë brënda, po mirë është mos t'a hedhim. Edhe kishte goxha lëng. Edhe ranje. Tani do t'i hedhim edhe pak ujë. Do hedhim edhe pak ujë, edhe vaj. Edhe vajin. T'ja shtojun vajin? Po, edhe vajin. Sa? Jam pana ishte. Hidhi pak, hidhi në qikë. Ashtu. Vaj ulliri është në fundit. Do t'i hedhim dhe pak pastaj në fund. Krip. Piper. Hedhim të tani plurime që e kemi gati. Edhe afroj këtu. Anil, vajti ora? E pra. E kuptove, a? Ska që ka ti? Ja, jam baruam. Ndoshta na prisni një minutë që lutem sa ta mbarojmë. Kjo? Ti shërbeju makaronat? Po, Anila. Në cilën pjatë në këtë këtu? Në atë zemër. Ja dhe ke dhe këtë lugën këtu. Pa. Edhe të falenderoj. Kemi lugë këtu. Jemi drejt fundit, ndaj mundohemi që ti nxjerrim recetat të shërbyera. Edhe ja mbaruam. Okej. Gati. Anil ka... E donë të një pra, sa doja të thoja e do një gjë nga sipër kjo. Edhe majdanos, e thamë që e servirim edhe me majdanos. Ja, sa bukur. Të lumshin duart, zemër. Plot shije dhe vajin e ullirin duam këtu. Ku? Ja këtu. Hidhi pak vaj ulliri. Nuk përse i shkojnë edhe këto. Hidhi pak. Kaq,
se ka dhe brënda, mos ta teprojmë. Atëhere, i vendosim të gjithan pra njëra tjetrës. Lam të një gjë pa bërë Malil? Po jo, ka që kishim kati, që kemi lënë? Mos kemi lënë një gjë në frigorifer. Një gjë në furr? Jo, i kemi të gjitha këtu. Atëhere, humus, makarona me salmon, role me 5 foliat me perime e mish dhe mus me shije çokolate, por të dekoruar edhe me çokolat, edhe me fruta pyelli, si pas dëshirës dhe shijes tuaj. Me 2 përbërës është musi, me pana dhe çokolat. Këto të tjerat janë ekstra për t'i thënë shije dhe kënaqësi, kur e servirim. Dhe ti na e dhe sot edhe shijen edhe kënaqësinë dhe unë të falenderoj. Kati të lumshin duart. Faleminderit shumë e dashur, është kënaqësi që ndaj këtë emision bashkë. Të shkëlqejnë sytë Anil. Faleminderit dhe ju të dashur ambisa që qëndruat me ne, nga unë Katerina, mirupafshim, kalofshi një ditë sa më të bukur në vijim dhe mos i zdedoni të pregatisni familje tuaja, sepse vërtet do të ngeleni shumë të kënaqura. Mirupafshim, kalofshi bukur. Shkojmë në publicitet tani e do të kthejmë me të ftuarën e parë për sot.